Dhimta e madhe me ka këput shpirtin. Me ka këput kom edhe dorë, besa edhe fjalët në fyt m'i ka nalë. Uj, s'po më duket bash mirë. Qa ki? Kemi habere të këqija. E din djali i kujna është ai? Sa mora vesh, baba i tij është kaçak. Ashtu, a? Ukë. Banu i fort pra more burrë. Lumi i hasmit, xhanarët e Krajlit ta kanë vra djalin tand. Nuk ka me vetë qysh o kon puna. A vranë një fëmi. E kanë vrarë xhanarët. Veç pse ju ka tek një birë të qenit. Vallahi, keq ka bo? Ani? Çka duhet me bon tash? Ngo këtë. Në koftë se na qojnë sot dika, ti rri afër meje. Se qysh po shihet, puna është hallakon. Pse po më thua ashtu? Po kujton që je ma i zoti se unë, çka? Bac, pse nuk shkuve me i thonë Ratkut me na la me vorros Agimin? Na shok e kena pas. Ludi, kam ardhë në emër të komandir Ratkës me ju shpreh ngushëllimet tona të sinqerta për humbjen tragjike të jetës të atij djalit të vogël. Ndjejmë shumë keqardhje. Po togeri i Kralit, djalin e kanë vra. E ka vra i shoqi yt. Varrimi bëhet vetëm me familjarët e tij, askush tjetër. Me vorros tash atë fëmijë, gratë. Jo që besa gratë jo. Veç burrat, bashkë me Ukën. Qa po këqyr qanej, kam pe pret. Allah hile mos vet shumë. Po nashta nuk bëhet nami me ditë edhe unë. Kur të vjen vakti të kallxoj. Po betohna para Zotit e para juve se ai që e ka bo këtë punë ka me pagu me kryt e vet. Mehmet, po shkoj qaty nalt pja nisi pe çeli vorrin bro. Kapedan Ramizi o rreth katunit me shokë. Kena porosi prej tina, sonte me varros djalin ashtu si mas zakonit. S'thushe me bobën. Masi jeni shku ju. Kanë ardhë kaçak natën? Aaaa, po kjo është e patolerueshme. Vllazën, Boshkën e du të gjallë. Nuk është boll për to veç me ia dhonë një plumb. Jo, ai ka me la goxha do kusure njëherë. Tash unë po shkoj po i marr xhanart edhe po e zhvarrosim. E trupin e tij po e çojmë në Stalicë. Kapedan, muj. Sot ma shumë se kurrë duhet me konë unë me juve. Nuk muj me nejtë këtu, se shpirti peshë po më rrin. Kam hak me marrë o burra, edhe jo veç për djalin tem. Slushaj te Onci, të rrethohet katuni edhe të mos lejohet kërkush me hy as me dalë. Të mos lejohet me hy asnjë lloj drithi e asnjë lloj ushqimi. Largohu more se po të rjepi për s'gjalli me atë thikë tonën. Razumesh? O djem! Kush është shqiptar, mshefnu! Mshefnu nëpër istikame, mos dilni para plumit! Na nuk jem dalë këtu mu vra me shqiptar! Fajek mos livrit pi veni. Ndrro pozicionin po të urdhëroj! Ruju se njoni pej ushtarëve ish shejtan shumë i fortë.